I nderuar kryetari kuvendit, zoti Skënder Zogu, të dashur delegat, zonja dhe zotni. Gjatë javëve të fundit kam pas kënaqësinë të marr pjesë në shumë konferenca të degëve tona në përrethe, ku kam nda me shumicën prej jush pikpamjet e mia dhe platformën që kam nderin t'ju paraqes sot për miratim për të ardhmen e partisë tonë. Vendimi për të kandiduar për kryetar partije nuk ka qenë i lehtë për t'u marrë. Sigurisht kam ndjek këshillat e shumë miqve të mi besnik, me të cilët më bashkon një histori e gjatë në legalitet dhe që besojnë në mua. Sigurisht njohja e thellë e partisë tonë, të idealeve, vlerave, programit dhe funksionimit saj, më kanë ndihmuar për të marrë këtë vendim. Sigurisht analiza e situatës aktuale, të gjendjes tonë, të sfidave që na presin, kur ekzistenca jonë është në rrezik, më kanë shtynë që të mos pranoj fatalitetin, as të dorëzohem para asnjë vështirësie. Por s'ka dyshim se ky vendim rrjedh sidomos nga angazhimi historik i familjes time, për krah familjes mbretërore shqiptare dhe në radhë të partisë Lëvizja e Legalitetit, si një parti e njerëzve të lirë që duan t'i shërbejnë popullit, kombi dhe adheut, pa prit as gjo në këmbim. Zonja dhe zotni delegat, si që dini, unë kam linë në Bruxelles në vitin 1970, nga printë aratisur pas luftës dytë botnore, gjyshim nga nana, u pushkatua bashkë me të gjithë burat e fisit vetë, në shtator të vitit 24, nga bandat kriminale komuniste, dërsa gjyshim nga baba, u aratis në vitin 56, pas shumë peripecish, vujtjeje dhe dënime që kishim pësuar në familje nga diktatura komuniste. Pas marrimit të studimeve të mia universitare në vitin 1993, në Bruxelles, ku temën e marrimit të studimeve ja kushtova marrëdhënieve ekonomike ndërkombëtare të Shqipërisë gjatë viteve 20-92, vazhdova studime pas universitare dhe u diplomova për herë të dytë në vitin 94 me një MBA. Pastaj pata fatin të zhvilloj një karrierë profesionale aktive, duke okupuar funksione drejtuese. Kam qenë për gati 15 vjet drejtori i shtypit huaj në Belgjikë, dhe në të njëjtën kohë edhe drejtori përgjithshëm i filialit të një grupi të madh francez, si dhe antar i bordit drejtues të një organizate ndërkombëtare me selinë në Zurik dhe afiliuar pranë UNESCO-s. Në vitin 2008 vendosa të jap dorëheqje nga të gjitha funksionat e mia profesionale për t'u angazhuar më intensivisht në shërbim të partisë Lëvizja e Legalitetit dhe erdha në Shqipëri. Por ky moment nuk ishte fillimi i angazhimit tim në dobi të kauzës tonë. Që në vitin 1993 isha i zgjedhur kryetari degës partisë Lëvizja e Legalitetit në Belgjikë, dhe në atë cilësi kishim organizuar disa aktivitete në mërgim për të rritur prestigjin dhe për krah partinë tonë në Tiranë. Kam marrë pjesë aktive në pothuajse të gjitha fushatat elektorale në Shqipëri, në referendumin e vitit 97, si dhe në shumicën e mbledhjeve të strukturave drejtuese të partisë dhe në kongreset tona. Që prej vitit 98 jam antar kryesie të partisë Lëvizja e Legalitetit, respektivisht në funksionit të sekretarit për marrëdhëniet me jashtë, sekretarit politik dhe të zëvendëskryetarit deri më sot. Për ata që nuk e kanë njek rrugtimin tim të deritanishëm në shërbim të partisë tonë, mund t'ju them se kam qenë i pari që kam denoncuar në institucionet ndërkombëtare dhe në Këshillin e Evropës manipulimin e referendumit vitit 97. Kam sensibilizuar opinionin ndërkombëtar për ngjarjet e vitit 98 në Shqipëri, duke bërë të mundshme që të ngrehet në parlamentin francez çështja e Burgosit së padrejtë të zotit Ekrem Spahiu. Kam organizuar paraselisë Bashkimit Evropian në Bruxelles demonstratat nanoj, duke mediatizuar protestat që u zhvilloshin në Tiranë atë kohë dhe që nuk kishin gjetje hënën e duhur jashtë vendit deri në ato çaste. Kam qenë po ashtu në kryetari i grupit të emergjencës për Kosovën në vitet 98-99, ku kemi grumbulluar sasi të konsiderueshme fondesh në përkraje të luftës për lirinë e Kosovës dhe ku kam shkruajtur disa artikuj në shtypin perëndimor në favor të pavarësisë Kosovës, duke qenë në të njëjtën kohë bashkëorganizatori disa protestave para selisë Bashkimit Evropian dhe NATO-s për sensibilizimin e institucioneve ndërkombëtare për gjendjen në Kosovë dhe masakrat e shkaktuara nga serbët ndaj shqiptarëve. Gjatë gjithë kohës, jam përpjek me sukses të lëboj gjithë punë në favor të familjes mbretnore, të partisë Lëvizja e Legalitetit dhe të çështjes tonë kombëtare. Përveç kërtyrjes në aktiviteteve bashkë me miqtë e mi Skënder Zogu dhe Il Spahia,
Kemi organizuar disa aksione me nima humanitare për Shqipnin, por edhe për Partinë Lëvizje Legalitetit, ku prej vitit 98 kam kanalizuar mira dolar dhe euro në drejtim të qendrës Lëvizjes Legalitetit në Tiranë. Sigurisht, angazhimi im nuk ka munguar në aspektet shoqërore dhe kulturore, duke organizuar koncerte, ekspozita, konferenca, si dhe përkrahje financiare në raste të veçanta dhe emergjente, si që ishin nimat financiare për viktimat e Gërdecit, për mbytjet në Shkodër, jetimat në Kukës. Vitin e kaluar kam organizuar disa aktivitete. Besoj se ju kujtohet atyre që ishin prezent organizimi i pelegrinazhit të fundit të varrit Mretit Zog në Paris në prill të vitit 2012, para riadhësimit të eshtrave të tij nga shteti shqiptar. Kam organizuar disa konferenca shkencore vitin e kaluar për të shënuar 100 vjetorin e pavarësisë tonë dhe sensibilizuar opinionin evropian në vujtjet që ka pësuar populli jon nga komunizmi dhe shovinizmi serb dhe grek. Do të mund të vazhdoj akoma më gjatë, duke radhitur me 10 raste që tregojnë angazhimin tim për popullin, vendin, partinë time dhe familjen mbretërore. Por do të ndalem këtu. Me kaq, pasi qëllimi im ishte vetëm të paraqitem shkurtimisht para atyre që nuk më njohin, dhe do t'ju them, atyre, se angazhimi në një parti politike, aq më tepër në Partinë Lëvizje Legalitetit, nuk bëhet për arsye se përfitime personale, por vetëm kur e ndjen detyrën e shërbimit ndaj vendit, popullit dhe kombit tanë. Unë në këtë formë ndjej për çdo ditë, dhe kjo është sigurisht arsyeja kryesore për të cilën kam vendosur të kandidoj sot për postën e kryetarit të partisë, jo për të mbajtur një karrierë me dhunë, me zorë, me manipulime, me mashtrime, por për të shërbyer një kauze, për të shërbyer legalistëve, për të shërbyer një ideali. Natyrisht, edukata ime familjare konservatore, trashëgimi i vlerave më të mira qytetare dhe fisnike, përvoja ime perëndimore, përgatitja ime akademike, zotrimi i disa gjuhëve të huaja si frangjishtja, anglishtja, holandishtja, gjermanishtja, spanishtja, më shtyn që të ndjehem krenar, që jam i gatshëm që të vend të gjitha energjitë e mia në shërbim të partisë time, të familjes mbretërore, të legalistëve, të popullit tim dhe të kombit tim. Sot, përveç fakti që kandidoj para jush, për kryetar partije jam edhe pedagog në një universitet privat në Bruxelles, dhe besoj se gjithçka i ofroj partisë time nuk e bëjnë si sakrificë, por e bëjnë si detyrë ndaj atyre që na kanë frymzuar në idealet zogiste dhe legaliste. Zonja dhe zotni delegat, gjendja e partisë Lëvizja Legalitetit dihet nga gjithë secili, jo vetëm në rast të partisë tonë, por në marë opinionin publik. Nuk kam asgjë personale ndaj askujt, dhe sigurisht jo me zotin Ekrem Spahija, të cilin vazhdoj ta konsideroj si një mik. Pavarësisht divergjencave në mendime, në veprime, që mund të kemi pas dhe kemi. Por e vërteta duhet thënë, nga një parti që bazohej në vlera dhe parime të shëndoshta, konsiderohemi sot si një parti lypsarësh, interesagjish, klienteliste, ku në fakt askush nuk përfiton asgjë. Nga një parti elitësh, intelektualësh, e nacionalist, patriot, që kanë formuar shtetin shqiptar, konsiderohemi sot si një parti lëmoshagjish dhe e paprëfilshme që askush nuk e respekton dhe vlerëson. Nga një parti që përfaqëson të një alternativ dhe një shpresë për të ardhmen e popullit dhe të vendit, konsiderohemi sot si anakronike dhe larg realitetit bashkohor. Unë gjykoj dhe vlerësoj se gjendja në të cilën ndodhemi sot dhe që pasqyrohet më së miri në rezultatet elektorale nuk ka ndodhur rastësisht, por rjedh nga një proces që ka zgjat tashmë tepër shumë. Zgjedhjet e 23 qershorit ishin ndoshta akti i parafundit të këtij procesi, por shpresoj se sot ky kuvend do të vendosë për një ndryshim të trendit negativ që kemi pësuar prej vitesh. Është e vërtetë se gjatë 4 vjeçarit të fundit ka ndodhur riadhësimi i eshtrave të Mretit Zog,
dhe vlerësimi i figurës ti nga qeveria shqiptare, pavarësisht gëzimit ton për këtë ngjarje. A mund të mburmi ne se e realizum, kur gjithë se cili e di shumë mirë se kush e bërë dhe pse e bërë? Për hirtë së vërtetës, duhet të thomi, se riadhesimi e shnave të mretit zog, dhe ridimensionimi i figurës dhe i rolit, kontributit ti në shtetë formim, në qeverisje në vendit tonë, është stimuluar për herë të parë, para gati 20 vitësh nga Zoti Skënder Zogu dhe Ilks Paria, në përmjet një letër personale dhe konfidenciale që i kanë dërguar në atë kohë, kryetarit të shtetit shqiptar që ishte Sali Berisha. Por e kemi fut edhe në programin ton elektoral, me propozimin tim që Partia Lëvizja Legalitetit ta ketë në program të saj riadhësimin, dhe sigurisht, qeveria atëhershme e realizoi, kombinum interesat tona u bashkun me interesat e qeverisë, por ato e ban për qëllimet e tyre, jo për ne, dhe s'kemi se të mburmi ne. Ne mund të mburmi se kemi rujt gjithmonë atë dëshirë, atë vullnet, atë bindje për të rikthyer eshnat e mërtit zog në Shqipni. Pavarësisht se shteti shqiptar organizoi një ceremoni shtetnore me rastin e vdekjes mërtit Leka, do të ishte çesharake nëse i marrim ne atributet e tjetër kujt, pavarësisht se të gjithë legalistët u vunë në shërbim të përcjelljes dinjitoze të mretit për në banesën e fundit. Pavarësisht se në zgjedhjet vendore të vitit 2011, Partia Lëvizja Legalitetit doli me një rezultat më të mirë, a mund të krahasohet ky rezultat me zgjedhjet e vitit 2006, kur legaliteti, 96 më falni, kur legaliteti bashkë me Ballin Kombëtar sfiduan Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste duke fituar bashkinë e atij qyteti, pra në Shkodër. A mund të krahasohen kjo? A mund të thuhet se është një rritje? Madje dihet se në kushtet e sistemit dhe të modelit shqiptar, rezultatet proporcionale në zgjedhjet vendore nuk mund të shërbejnë si barometër për matjen e suksesit të një partie politike. Jo. Barometër për matjen e suksesit janë zgjedhjet qendrore. Barometri për matjen e suksesit të një partie janë zgjedhjet qendrore, sepse aty duket qartë se nuk qalon do marrin nga vesh. Gjithkush ka të drejtë të pyes vetveten, pse jemi kanë të ndisur në këtë situatë? Pse na janë larguar njerëzit to? Pse na rrin larg intelektualet dhe brezi i ri, përveç rasteve të ralla, ku miësia ose klientelizmi sundojnë mbiparimin e ndarjes së vlerave dhe të bindjeve? Pse nuk na afrohet elektorati shqiptar? Pse na rrin larg dhe na shikojnë si një specie në zhdukje? Unë besoj se na rrin larg, se nuk na afrohet askush, sepse Partia Lëvizja Legalitetit është larguar vetë nga bazat e saj programore dhe ideologjike, duke lidh fatin e saj me ata të ndonjë politikani ose një partie tjetër, për të shujt vetëm e vetëm orekse dhe ambicje individuale. Zonja dhe zotni delegat, unë bashkohem plotësisht me ata të cilve udhimset akoma Partia Lëvizja Legalitetit, që nuk janë të kënaqur me gjendjen aktuale të partisë tonë, dhe që besojnë se ka ardhur koha e një ndryshimi rendësor, siç na e kërkoi edhe Princi Leka në përshëndetjen e tij. Për të realizuar konkretisht dhe me sukses këtë ndryshim, besoj se Partia Lëvizja Legalitetit duhet të rikthehet në vlerat, në profilin, identitetin dhe parimet për të cilat ka lindë kjo parti, si dhe në idealet e themeluzve dhe ideologve të partisë Lëvizja e Legalitetit, si që ishin Abas Kupi, Nuçi Kota, Fuad Miftia e tjerë. Vetëm kur të kthehemi në bazat tona ideologjike dhe programore, do të mund t'i afrojmë përsëri rreth nesh ato familje legalistësh dhe zogistësh që na janë largu, që e kanë kuptu hilen, që e kanë kuptu mashtrimin, dhe nuk na vinë më afër, nuk na besojnë, por ato janë legalistë dhe zogistë, por ne jemi larguar nga vlera dhe nga parimet, dhe qahemi pse nuk na afrohen ata, ato e shofin shumë qartë, e kanë pa shumë qartë, e kanë kuptuar shumë qartë mashtrimin.
Pra duke u kthy në bazat tona, në vlerat tona, në idealet tona, në ideologjin ton, në parimet tona do të na afrohen për sëri. Se e shofim në këtë sal, e kemi parë në gjitha konferencat, se legalistët nuk kanë vdek, ato nuk janë shujt para komunistëve. Por legalistët janë pisnik, ato largohen prej maskarive. Vetëm kur të kthehemi në bazat tona pra, do të mund të pretendojmë ne, që të mund të i hapim edhe derë tona, do të mund të bëhemi atëherë një forcë atraksioni. Do të mund të besojë elektorati shqiptar. Do të mund të besojnë intelektualët, të ri dhe të rejat. Në rast se na ju ofrojmë diçka, është e kohë të hapim derët e shtëpisë, ju thonë njerëzve hajdi mrena, në rast se shtëpia bot. Nuk ja vlen dhe nuk do të na afrohet askush, në rast se nuk kemi diçka për t'ju paraqitur. Dhe na kemi se që atë ju paracesim. Kemi idealet tona, bidjet tona, programit tonë, se që e trashëgojmë nga shtetë formusit e këti vendi, jo nga shkatrusit e këti vendi. Sigurisht që Partia Lëvizja Legaliteti duhet të modernizohet dhe të ofrojni alternativë bashkëkohore. Të bëhet një parti me një profil intelektual, qytetar dhe evropian. Nuk jemi sot në kushtet e, vitit 92, as në kushtet e vitit 97. Jemi në 2013. Nuk mund të vazhdojmë ne të bëjmë propagandë për të mashtru disa fleq, për t'ju thanë se në kohën e mretit levizdim në përbot me pashaportën e mretit, në kohën kur gjithkush levizit në Evropë, falë liberalizimit të vizave. Nuk mund të pretendojmë ma sot që me monedhën e mretit mund linim gjithë shka ku do në përbod në kohën kur nuk vlen të marrish lek me veti për thjesht një kartë kredie. Pra ne në rase nuk modernizohemi, në rase ne nuk ofrojmë diçka bashkëkohore, askush nuk do të na besoje dhe do të vazhdojmë të katandisemi, do të vazhdojmë të rjedhin votat tona, jo në 6.000 ku kemi ranë, por synimin o shtanë të zhduken fare votat e legalistëve, dhe të përdore targa e partijës Lëvizja Legalitetit për interesa kush e di se cilat janë. Unë besoj se partija Lëvizja Legalitetit duhet të di të ofroje zgjidhje serioze, zgjidhje serioze në të gjitha fusha që prekin jetën e shqiptarit. Në aspektet politike, ekonomike, kulturore, artistike, Partia Lëvizja Legalitetit duhet të dihet të ofroje alternativa konkrete, reale, të kohës, që të bëhet një forcë atraksioni, jo vetëm për legalistët, por për gjithë popullin shqiptar, që të kthehet Partia Lëvizja Legalitetit në një magnet, ku gjithë secili do ta njohë vetveten. Për të realizuar këtë qëllim, unë besoj se Partia Lëvizja Legalitetit duhet të pavarësohet, duhet të fitojë liri, mos të ngelet bishte askujt, mos të identifikohet Partia Lëvizja Legalitetit si një nëndege partijës demokratike, por të respektohet si e barabartë. Por sigurisht, vete kemi fajnë se ja kemi ofruar këtë mundësi partijës demokratike që të na në përkambe, duke u bërë zëdhënë si partijës demokratike në një kohë kur ata kanë zëdhënë ma të mirë se çdo njërin për nesh. Sigurisht që edhe aleatët tanë nuk do të na respektojnë asë njëherë, do të na në përkambin, në rase ne nuk ofrohemi asë gjanë, nuk ofrohemi një vlerë të shtuar në aspektin politik, por tjetërsohemi, zhburërohemi,
për interesa personale. Unë besoj se partia Lëvizja e Legalitetit duhet të bëhet një partie gjallë dhe aktive në jetën politike. Nuk duhet të rrie larg programit saj, vlerave të saja. Sepse vakumi që krijohet në spektrin politik shqiptar, mbushet nga të tjerët, të pakanit, ndërkohë që partia Lëvizja e Legalitetit e ka në bazën e saj ideologjike dhe programore, çështjen kombëtare, bashkimin kombëtar, në rast se na nuk i mbrojmë, si që ishte rasti i marveshjes ujrave me Greqin, asnjëherë nuk kanë shgrenzani, dhe të tjerët e kanë përvecuet këtë çështje. Sigurisht që pa u kthyer në këto baza, pa ofruar një alternativë serioze, pa u bërë një faktor, nuk do të na konsiderojnë, nuk do të bëhemi kur vlerë shtuar dhe do të vazhdojmë të zhdukemi. Dhe sigurisht që edhe ju do ta vujni, sepse edhe degët të cilët ne mund t'i kritikojmë se s'kanë marrë vota, nuk kanë se çfarë të bëjnë kur s'kanë asnjë mesazh për të përçuar tek elektorati. Nuk kanë asnjë vlerë për të mbrojtur tek elektorati përveç se vlerën e mretit. Dhe ne po e zbehim edhe imazhin e mretit, duke shpërdoruar ata, se s'kemi asgjë tjetër të ofrojmë. Dhe s'kanë faj strukturat tona, por strukturat tona do të stimulohen, do të ngrihen, në rast se na ju ofrojmë materialin për të ngrit, dhe materiali nuk është vetëm financiar, materiali është në vlera, në parime, në program, në mbrojtje të një alternative serioze. Sigurisht që partia Lëvizja e Legalitetit nuk do të konsiderohet asnjëherë as nga partnerët tanë të huj, as nga kancelarit e huja, në rast se ne nuk përfaqësojmë diçka serioze, konkrete. Nuk deshta t'ju tregoj, por sa për po ju marr edhe një minutë. Vitin e kaluar, kur ishim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç e tha zoti Hoti, ju falemnderit juve dhe degën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës që për pritjen që na keni rezervuar bashkë me Princin Leka, në Kongres, na pritën disa senatorë dhe kongresmen. Ju betohem, unë ta pyesni Princin, nëse nuk më besoni. Të gjithë ata, pyetjen e parë që na bënshin, jeni partia që i lufton homoseksualet? A kjo parti jemi ne? Parti që identifikohet vetëm në luftën ndaj homoseksualve, ju lutem. Dhe vazhdojshin vërejtjet e ty në sigurisht edhe kritikat. Po, në rast se ne nuk dim të kthejmë vlerat, parimet, bazat, programin, alternativën, edhe të hujt nuk do të na konsiderojnë. Asnjëherë nuk do të na përfilni. Por sigurisht besoj se duke u marrë një drejtim të tillë, duke qenë gati të ndryshojmë, duke qenë gati të marrim bisupet tona vetveten ton, t'i ofrojmë diçka serioze elektoratit ton tradicional, të hapim derë tona, sigurisht duke i ofruar elektoratit dhe intelektualve, trive dhe të reve, duke ju ofruar një alternativë ngjitse për aspiratat e tyre bashkohore, besoj se atëherë do të bëhemi, do të kthehemi në një subjekt politik që ofron një alternativë. Atëherë do t'i kemi shërby vendit tonë, do t'i kemi shërby kauzës tonë, do t'i kemi shërby edhe idealeve tona, do t'i kemi shërby edhe mretit, princit që ne duhem t'a bëjmë mret, do t'i kemi shërby sepse zogizëm do të thotë të dishtë të formosh tetë. Onë nuk e kisha parashikuar të përfundoj në këtë formë, por do t'ju thëmë, duke marë parasysh se deri sot ishim tre kandidatë, të cilve ju uroj sukses, Murat Bashës dhe Agim Kaj. Duhet të përfundoj, vetëm duke ju thëmë, një fjalë.
Përderisa ju do të hini në seancën e fundit të votimit. Të mendoni mirë, para se të hidhni votën. Në rast se ju jeni të kënaqur me këtë situatë në cilën kam rinë Partia Lëvizja Legalitetit. Në rast se ju jeni të kënaqur me çfarë ju ka ofruar deri sot Partia Lëvizja Legalitetit. Atëhere, ju dini se ku të votoni. Unë u ftoj juve, ju u ftoj juve delegatëve legalist, i ftoj delegatët legalist, që t'ja vendishtin kokës, të mendohen mirë para se të votojnë, që Partia Lëvizja Legalitetit të pësojnë ndryshim rëndësor, që politika e Partis Lëvizja Legalitetit të bëhet me tru dhe jo me hu. Faleminderit.